mbetemi ke sa i përgjegjshëm ka qenë për atë që ka bërë dhe si do ta ndihmojmë. Mos harojmë që kolegu i vet ishte 17 vjeç dhe ka parë një tjetër lloj dënimi, sepse është nën mosh. Pra këtu kemi edhe çështjen ligjore. Që këtë e ka kapur 18-a, pikërisht, dhe gjykata ka qenë në limit. Gjykata ka qenë midis burgut edhe qendrimit në rehabilitimit psikosocial. Çfarë ka ndodhur me rastin aktualisht është në spital? Rasti aktualisht do marri rehabilit shërbimet në qendër spitalore, në një strukturë spitalore. Jo, e kisha fjalë, ai do shkoj, pra do qëndroj në shtëpi arrest me burg dhe do shkoj në spital për të kontrolluar apo do qëndroj izoluar në spital? Me të rinj të tjerë, nuk është se do jetë izoluar, do jetë në një lloj qendër riedukimi. Por që edhe ka deklaruar se do ta hakoj përsëri Rockstar Games. Po sepse ajo është edhe veçantia e që arrin sinqeritetin një personi me autizëm. Arrin në nivele që ne, për ne duken të pakuptueshme, por ai po të thot atë që mendon. E vetmja gjë që mund të bëhet është të punohet me të mbi të kuptuarit të pasojave. A pra, kjo tregon edhe që tek personat me spektrin e autizmit nuk gënjejnë? Nuk gënjejnë është fjalë e madhe, okay. Por që nuk do gënjenin për arsye të kuptuarit të pasojave. Okay. Nuk do mashtronin. Nuk do të mashtronin për të çmangur një pasoj. Po do të mashtronin për çfarë? Ose do të gënjenin për çfarë? Deshifrimi i trurit të njerëzit, pavarësisht se njerëzit fashinohen nga këto terma, nga këto titur, deshifrimi i trurit të njerëzit nuk është aq i kollajt dhe autizmi është një term, po njeriu është njeri. Është gjithmonë një rast ndryshe. Mbaj mend një rast që kemi pasur ka qenë mbi të 40-tat. Dhe personi ekspozohej publikisht. Dhe punohi me atë njeriu, punua dhe patëm rezultate brenda 3 javësh. Çfarë kishte personin fjalë? Ekspozohej publikisht, domethënë zhvishej nga kuriç. Po, dhe ishte mbi të 40-tat, ishte një person që jetonte vetëm në komunitet. Dhe pikur është pa diskutim është një hynte të kjo këtë çështje e ligjit, sepse rrezikonte fëmijë. Me spektrin e autizmit ka qenë? Ishte një person që midis vështirësive të tjera kishte edhe elemente të spektrit të autizmit kogja të forta. Okej. Dhe patëm rezultate shumë të shpejta me atë njerëz, që nuk priteshin aq të shpejtë, sepse arritëm ti jepnim të kuptonin çfarë është publike, çfarë është private. Okay. Ishte kaq e thjeshtë. Mirë se do të pyesim edhe më pas.